përshëndes, ju uroj fundjavë të bukur, shtepremte, mirëseerdhët. Në një ditë të bukur si kjo, ne do të sjellim receta të cilat do të parafrohen shumë edhe me drekën e Pashkës katolike. Sigurisht, anvisat katolike janë përpjekur, kanë vendosur tashmë për menun e festimit të Pashkës, për byrekun, për drekën, për ëmbëlsirën, për ngjyrosjen e vezëve, e të tjera e të tjera rituale si pas traditës katolike. Ndërkohë, në bisedën tonë do të ftojmë një eksperte të ekonomisë e cila do të hedhë dritë mbi disa pikpyetje që pensionistët kanë në lidhje me se si ato dhe ata do të tërheqin pensionet duke filluar nga data 1 prill. Pyetjet të tilla si a do të ketë bonus për pensionistët, a do të filloj që tani tërheqja e pensioneve në sistemin bankar si pas me anë të një karte dhe si do të procedohet dokumentat që duhen plotësuar, si duhet të hapet kjo kartë, a do të jetë mundur, cilat janë avantazhet, disavantazhet e kësaj mënyre të tërheqjes së pensioneve, sikundër është përfolur, por gjithashtu dhe indeksimi i pensioneve dhe pyetjet tuaja do t'i mirpresim përmes ekspertes tonë të ekonomisë për t'ju dhënë përgjigje të drejtë për drejta. Gjithashtu kemi përgatitur materiale të shkurtër në lidhje me muajin frankofon, pranvera frankofone në vendin tonë vjen përmes eventeve, ne kemi qenë në gjimnazin Petronini Luarasi për të ndjekur nxënës të kësaj shkolle, të cilët kanë interpretuar pjesë nga letërsia franceze. Gjithashtu studentë të informatikës vinë dhe rrëfejnë pasionin e tyre për këtë degë, po ashtu ata studiojnë dhe inteligjencën artificiale dhe si ajo po dominon tashmë botën. Shkojmë në kuzhinë, fillojmë njëherë me receta. Dhe mirë se të gjej në kuzhinë. Mirë se erdhe, mirë se erdhe. Mi gati për të nisur, por para se të nisim duhet të marrim pak energji, edhe përmes bisedave, gatimeve, buzëqeshjes, diellit, energjisë që japim njëri tjetrit, gjithçka i vëvulën një kafe turke, siç është ama kafe turke, dhe sot zonja Albana, apo të thash zonja Albanas. Nuse, se bërë kështu si një zonjë vërtet. S'po ta gjejmë iden, tha kënga. Pa sheqer e ke? Pa sheqer, po. Një sekundë, shumë faleminderit, me ai kosjen e duhur, me dëndësinë dhe me aromën. Çfarë bën kjo kështu? Merë kafe, merë, sëse ngre dot kokën, merë. Kështu që bëj kafja. Kështu që bëj kafja. Si me tek sultani. Kështu që bëj kafja. Në perandori. Jemi në rezidhje, dhe jemi ama me ama. Kjo, ka humor. Edhe jo, t'ja të lumë që duar dhe shumë faleminderit. Të bëfë mirë. Ta kësha për unë, për ja erda pak më me vonesë këtë në grip. Ja kështu me këtë ajkosjen, me këtë ngjyrën dhe me këtë aromën që ne këtu e ndjejmë, po ju e shihni tashmë dhe dëndësinë siç e sjellvet ama turke, që na zgjon çdo mëngjes kështu me aromën e saj, fort, të këndshme, dhe na jep energjinë e duhur për të vazhduar ditën. Ja ju pasha të gjithëve. Bëftë mirë. Si e kemi programin sot, çfarë do gatuem? Do të mollojish. Kemi shumë punë në kuzhinë sot. Edhe. Jo, jo, i kam zgjedhur shumë të thjeshta sot. Aq të thjeshta sa më s'ka. Ja. Edhe korentin pjesën tjetër e hoqja. Kam një tort, Pasqualina. Pasqualina. Pasqualina jote, torta e vajzës tënde i bie. Sepse goca ka lindur në ditë Pashkës. Sa emër të bukur që i ke vënë vajzës. Pasqualina. Ditë Pashkës dhe ishte vetë emri i. A, ja, fillova dhe nga batutat e mija. Ja, të tanis me batutat, tanis s'ka. Sepse ngre me të humorin, dhe sa mua të më zijen në avull spinaqi, shikoni, e kam rënë këto mjetet rrethanore, më do edhe pakus fare, dhe sa më do edhe pakus fare, kur unë linda, mamaja i thot babajt të gjo t'ja vëmë emrin Bianca, si isha bardhoshe, duke dhe majta barsin deri, na hapa që përshkoj për mpleqëri. Shkoni matë e takoni shokun e vetë. Shkemi që a bërë gruaja gocëta. Edhe unë gocë, se t'ja vesh emrin ti tha, Albana. Albana? Ba, e po në regull, po. Albana i tha shokun vetë, po. E po mirë, shkon zyrë edhe thot, emrin e vajzës, Albana. Se që i përqyo më shumë Albana për Bianca, për Bianca po. Kështu është puna dhe vajzësime, kishim programuar diçka tjetër, dhe t'lindi ditën e Pashkëve, nga vu Pasqualina. E, si janë këto emrat.
Jo më kot Albana, sot do t'ju bëj tortën Paskalina. Bukur, Bianca, ish Bianca, ndryshe. Ua, po më mirë, më mirë. Ty të pëlqen Albana apo Bianca? Albana. Ne kështu më thua Albana. Më të mbushet goja plus, që Bianca, të themi të drejtën, ishin ose bicikletat Bianca, ose atë qenë bardhë shatorë. Ka shumë vajza dhe gra me emrin Bianca dhe është emër shumë i këndshëm. Është delikat. Për këtë dhelës, delikat. Pisëm, po me Albana të mbushet goja. E mirë, mirë. Tani. Ta këtë është emrin Albana. 50 vjetë më pas. Shiko, si u kryu avulli, ka që desha? U zbutë spinaqi. Ka që. Pra me mitë e rethanore, nuk na duhet shumë, absolutisht. Të gjithë të masën këtu, unë e kam prerë më përpara. Njëra më e mirë në fakt, ja kështu edhe për një salatë, që sa e mirë që u bë spinaqi, u zbutaj sa duhet, limon edhe kri piper të zi, ose pak djathe, ku di unë si qa mu të shtoni tjetër, dhe e keni gati për salatën, pa e zhytur në ujë, sepse duke e zhytur ka tendencën që të shkarkohen vlerat respektive të spinaqit. Kemi folur për plot vlera. Pra e zbutëm pak, që ka tjetër, ti themi njërë përbërë si të simi shkuar. Masën e gjizës të bilmeti kam edhe djathin tjetër. Qëfar do lojë djathin të keni juve? Po dhe ne themi parmigjana, po ne themi grana. Por ju që aty doj shpirti, nuk ka problem shumë. Mi afton të jetë gjiza, gjiza rikota si të doni ju, pra onë do t'i them të gjitha alternativat, që as një nga gjizat, mos të më ngellet zbuluar pa të në ndë një emërtim. Poja gjizë, rikot dhe njomës, këto tre. A bravo, a njomës shkon akoma dhe më tepër. Djathin, shfar do lojë djathit keni ju, mi afton që nuk duhet jeti but, duhet jeti fort që t'i djapi dhe atë shien. Pa tjetër me ndimën e vezve, që bëjnë atë shien delikate, direkt, edhe një thelpi hudhër. Një thelpi hudhër që unë t'a shtoj direkt. Pa tjetër që mua më duhen pet të gatshme sfoliat. Mos u lodhni fare, nëse ju doni të lodheni. Mista, jo është kryes që ka shumë gatimet të tjera, kështu që nuk ja vlen që të hapen edhe... Por, mbi të gjitha ju qa nuk të të haroni. Sa unë të vëdorezat, ju nuk të të haroni asë njëherë që të shtoni vajin. Edhe unë them nuk ka nevoj për vaj ulliri, nuk ka nevoj për gjallë, sepse ju e mbi ngarkoni atë shie. Vaj Florion. Asë gjithë tjetër. Marim të që e kemi të hapur. I pasur me vitamine e kemi thënë dhe vjenë posaçërisht nga Hungaria. Tjetër. Pak zvaj. Ja. Ups, nuk raun, këtej. Nuk kanë shtuar kryp si të shikoni. Po të doni ju mund të shtoni kryp, në varsi gjithmon të... produktit të bilmetit që ju keni. Nuk vendosa vezën, që mos të më pritet, por nuk ose ka dhaj që nëzetsi, sa që mua, do me japja të defektin teknik. Edhe po edhe nuk kuptohet. Një trazimi mirë. Vendosim? Sepse... djathin. Që kuptim ka nëse në ngellen copat e gjizës të papërzira mirë? Edhe, normalisht, që njomza ka akoma më të përshqie njomza. Unë e kam gjizë. Njomza është pak më e rafinuar, po është akoma dhe më e mirë. Si më e pasë, si më e delikate, më e butë. Tani, a më shton dhe një vezë, Niki? Të lumë shinduar. Një nga një dështon, apo një ka nevoj vetëm? Ose aroni të jetë e para ngrohur, edhe unë peqë do rezat. Njështë momenti të hapen petët, po ndërko, ti radhisim pak ato produktet që bëjmë gjithmonë, mënyrë që t'ja lehtësojmë pak më te për punën. Kemi një gatim të shpejt, si torta Paskualina, apo petë sfoliat me spinaq gjizë dhe vezë. 2 petë sfoliat, 500 gram spinaq, 350 gram gjizë, një thelpi hudhër, 50 gram djath parmigjano, 6 kokra vez, vaj ulliri, kryp, piper i zi. Dash fotografoheni, dash shkrueni produktet,
Unë ti të them që është një gatim shumë i shpejt, i shishëm dhe stinor. Spinaqin e kemi tani të pranverës të freskët. Hapim tani petën sfoliat në formën e tepsis. Biles edhe pak me vogël. Opa, timonin drejt. Edhe... Duat e pasuzë. Timonin drejt. Jam Albana. Dhëmza, dhëmza. Dhëmza, dhëmza. Dhëmza, dhëmza. Mjafton ose jem të mpreta. Ja. E këtë pjesën që mua më ngelet, pa tjetër që unë nuk do të ashkoj dëmë, ta dini. Na të bëjmë byret që ka... Do t'i vë në formë pastaj. E këtëm në të ëmbël, apo në të kripur, si të duham në. Pasaj në formë. Farë në mbetet nga brumi. Po. Mjafton që ta vendosë në tarë në fillim fare. Pas e kryon vakumin, Niki me vaj, unë të t'jap letrën. A mami sa e kemi marrë dorën saj letrës. Pojmë të njëja, më shpejt. Më shpejt. Zbëhet. Ikën edhe kjo pjesa këtu. E merë, ja t'ashtu unë që këta, e merë dhe e vendos petën. Po, shumë pak e lyva, sepse dhe këpeta ka dhe ndyrën e vetë. Një sekundë, se duat bedhe tjetërën. Jo, një sekundë. Më se vendosim këta? Ja, ja. Jo se ja futa kotë. Ajo është me madhja. Sepse më duhet forma edhe një sekundë për tjetërën... A, nuk e përmbysim do të tepsinë, e kuptuam. Po, të kam thënë që në vizatim teknik kam qënë shumë e mirë. Duke ardhur, duke u përmirësuar dora, se jam ardhorën përse, e shkësu e shkepun. Po kjo nuk është edhe për prerje në këtyre faktikisht, që të justifikoj dhe unë vetën, e do robi dhe një justifikim. Një u bëdhe kjo, mos e lini shumë në temperaturën e dhomës petën sfoliat, se ajo lëshohet me njëherë. Unë duat vendosë këtë njëherë, që është me lëshuar, është me e pa kontroluar, se lëshohet direkt, opa, ja. Ani rëgullon veti këtë gjë. Këtu me njërë, ja merë edhe këtë brumin, tjetër vendosim brushjen. Kam gjë tjetër me këtë unë, ma lë këtu direkt. Në momentin që, sa më, si mama, sa më, fillojnë edhe mësojnë. Aman, mama, nuk po falem dhe që të ndimon tjetra, sa më, sa më. Në me bukur është ti mund të bësh perfekt si pas logikës të ndër, por ke një, jo, po, duhet të dhe, ja edhe pak më këshu. E, mirë, e di, e di, unë e pranova vetë të që, të gjithë mama të janë i sojnë. Nuk do të shtoj vaj, peta sfoliat, peta sfoliat gjithmonë hapet me gjalpë. Pra ndaj është e tepërt dhe është e panevojshme që unë të shtoj... Goca mamba, një sekundë të mëta? Të gjithën? Të gjithën? Opa. Edhe po kemi më shumë, e lëmë njërë. Dhe ta lëmë njërë edhe pak se kam këktu. Edhe dua, ja të shovë një sekundë. Shumë që në lërë dhe pak se bëjmë në i bëreçkë. Po, po. Japim form tjetër. Do t'i vëmë të kato. Embushim me spinaq me gjizë. Betet edhe peca tjetër për të ushtruar, mjefton të nivellojmë mirë mbushjen. Që po e dash kam me qikse. E perë dhe një lukë tjetër. Ka bëj gati petën? Ja, një sekundë, ashtë i dua vezët një e nga një të ndash, të ndash. Ti vendosim si për? Po. Atërë, fillojmë. Unë ty të të bëjmë një ty. Ups. Këtu, bravo. Tjetër mënyrë kjo e përgatitjes, a? Po, ti bëj një gropë që të ketë që mos të më ndali jashtë. Pra në rastin kur anvisat do duan që ti hapin vetë petët, do hapin një petë poshtë, një petë lartë. Ja. Të lumë. Tani vendosit petë apo jo? Vendosit dhe petën. Ja, për vendosim se i kam duartë dhe me vesë dhe për bëj dhe këtë proces. Të lumë shën duartë. Pra, i vendosëm vezët, shifeni 5 kokra vezë mbushja, peta sfoliat është poshtë, tani do t'i vendosim edhe petën tjetër sfoliat, si për
ja kështu bukur bukur. E kulloje vet atë bukur bukur bukur. Asgjë tjetër si duhet, përveç se pjekjes tani do të fryhet kjo në furrë se dihet që ta sfoljat ka vezë gjalp. I ngjitim çik këto. Nuk dola që dola nga thembrat e yrekut. Ajo po doli. E vendosim për pjekje. Kjo ishte torta. Shumë shumë mirë, mos ta dalim në bushje. Po kur ta heq dhe të pritet, do pritet në tre kënd që të jetë çdo vezë. Jemi rikthyer në kuzhinë, vazhdojmë të jemi në tryezën tonë me aromat e këndshme që sjellin gatimet çdo mëngjes këtu në Reze Diellin. Dhe ju falenderojmë që jeni stacionuar përpara ekranit të Report Televizion për të vazhduar dhe për të na ndjekur me vëmendje, për të shoqëruar kafen tuaj dhe për të gatuar paralelisht. Kush është duke gatuar paralelisht, e falenderojmë personalisht dhe na ka marr malli të dëgjojmë, kështu që telefonin në cep të ekranit regjisi kërkojnë për t'ju pyetur se si e prisni fundjavën. Edhe e kapen se kapen e ishtë, naturalisht, sigurisht, personalisht. Personalisht, fillimisht e fillua me byrekun, tani të copsat e vogla unë nuk dua. E keni thënë që mua nuk më pëlqen që asgjë të shkoj dëm. A do t'i mbushësh me mbushin tjetër. Por, e vendosim e ka vendosur po. Pjekur, paskualinën, petën sfoljat. Edhe. Niki, mund të bësh edhe në një nga. Shportëza, mi e përde një lukë dhe i mbushim. Pas këtyre, vazhdojmë me cilën recetë jemi? Me recetën e kulaçit do jemi. Kulaçin? Pa. Ja. Opa. Besoj do t'i mbyllim pak. Edhe këto këtu. Shosi shportëza. Ti bëj tani që ti vë nga ndonjë ëndër. Ti vendos këtu më njëan. Shumë mirë. Pastaj të marrim edhe një kokër vezë. Që t'i lyen, pjesët që n'angelen, pa tjetër që... Ja, të pjesën tjetër këtu, opa... Të janë individuale, si të thuash. Sërish mund të bëhem për një mëngjes, apo si tip antipaste, vendosur aty në tryezë, bashkë me gatimet të tjera. Unë që shumë ta maqare dhe që i mbush plot. Ja, edhe këtu. Fillojmë nga... Shikoj edhe për një kam, s'ka mbush. Ja, nuk më duhet gjë tjetër. Ja. Këtu. Edhe... Por t'ju treguar se është e mundur që çdo gjë në kuzhinë të riciklohet, asgjë të mos shkojë dëm, mjafton të kemi pak imagjinat dhe imagjinatën apo këto aventurat e vogla në kuzhinë dhe për recetat të rafinuara, gjithmonë i gjejmë duke u frymëzuar në Konad. Ju pat një prej dyqaneve Konad ku mbizotëron pastërtia, shumëllojshmëria, larmishmëria dhe cilësia mbi të gjitha. Absolutisht edhe oferta si pas mundësisë sezonit dhe tashmë që afërsisht vinë edhe dy pashkët, katolike dhe më pas ato ortodokse, sigurisht që keni vezët e mëdha të pashkëve, apo gjithçka tjetër ju duhet për të zbukuruar, dekoruar dhe pasuruar tavolinën tryezën e fundjavës. Le të galojmë dhe të gatuajmë tani recetën e dytë. Je ku je? Je ku je? Pa brun akoma kulaçin, sepse mos të ngatrojmë fare recetat, dhe mërë një vezë të lutem, një vezë të lutem, që të lyhe një qikë këto, shportat e bukra, shumë për me silë këtu, dhe mi presim, dëgjova që po... Alo, troket dikush, alo, kë kemi në linjë? Amon, mi mëngjesi. Mi mëngjes, që në ka zonja Zana, të përshëndesim, mirë se erdhe. Ua, që që ke kapa? Po pse, moj? Ua, Albana je, ishala nuk smuet, mo. Albana? Ne shë që smuremi që të kuptojmë vlerën kur jemi shëndosh. Ua, ajo guzhin pak, pa në të pojgjë pare. Na ke ndjekur këto ditë, na ke ndjekur zonja Zana, pa më thuaj pak. Kam ndjekur, i kam shkut, i kam thonë që ka kjo,
Albana që s'ka anguzhin. Faleminderit, faleminderit. E mora dhe nëse. Është kokra e mollës, është mirë, është mirë. Faleminderit për interesin. Tani më thuaj pak, i feston Pashkët? Miku zonja Zana, e kem? Po edhe ti pa Albanës vodok. E ashtu është. Të dyja. Ashtu është. Njëra dorë lan tjetrën, të dyja faqet. Pa më thuaj pak. Në pjesën e kuzhinës. E pra. Iku zonja Zana, doja ta pyesja për Pashkët, më si ka bërë, çka ka bërë ndonjë gjë. Ka bërë vezët apo jo, po na iku zonja. Vezët edhe sot bëhen, ne sot që gatuajmë për Pashkët. Ne zgjojmë fare sot, vetëm të shtunë dhe të entëm duket. Unë nuk bëra sot. Sepse dua. I kemi po. I ruajmë pak edhe për festa që ne mos jemi gjithmonë të dëndur, vetëm me festën e lye lye vezë. Jan plot mënyra, por sigurisht tradita e do të kuqen e vezës. Gjithmonë e kuqja është ajo që simbolizon Pashkën. Do të shtoj. Më kam kripën këtu. Pakos krip. Pakos vaj, më shto pak vaj. Një fursh tani dhe i lyem, por të zot, i pjekim. Ti lyesh këndshëm. Një syk dhe nga sfoliati. Dhe do të prezentojmë ato recetën e kulacit. Recetën e kulacit? Po, mi mëngjesi. Kam rritur një tjetër telefonuese. Mi mëngjesi, qupa. Mi mëngjesi. Mi mëngjesi. Zonja Negji. Mi mëngjes, si jeti? O, zemra të nënës. Po, që është jeni? Shumë mirë. Mirë. Më bëhet qefi. Në to që ato ditë, ato dy guzhinjeret, shumë mirë gatonin, po mali për Albanën, mojniki, lere. Ju mori mali, a? Pu, që pas ke bërë mojë Albanën, më susë mërë. Shumë fare. Faleminderit shumë. Kjo do të thotë? Edhe ato gatuarin shumë mirë, të dyja. Po, e vërtet, unë i falenderova shumë. Dhe sot, zonja si Albana ka plot duararta. Thjesht e ku ndodh që për mua është një punë. Të gjithë janë si Albana dhe për te Albanës, sepse dhe unë marrë receta nga ju. Ju jam shumë mirënjohëse dhe shumë falenderuese. Zonja Negji, po ti i feston Pashkët? Urdhëmë. Urdhëronk? I festoni Pashkët? Alo? Na dëgjon, i festoni Pashkët, po ju pyesë? Po, unë jam muslimane, po i festoj. I festoj të gjitha, unë festoj. Jam thuaj për gatimet e sot, me çfarë ke menduar? Po, i festoj të gjitha. Ke bërë drekën? Sot, bura një qikë sup me brokull që bërë njerë Albana aty, dhe një salat me brokull, me lule lakër, me gjëra, këshu, me gjitha gjëra. Perime, të zjera. Shumë mirë, ju bëft mirë. Të zira, pa tjetër. Ju bëft mirë, tani ti jeton në fsha dhe besoj këto gjethet jeshile, lakrinjat, të gjitha bimët jeshile, besoj i ke kanë qelur, i ke aty në bache. Na u largua, zonja Negji, sa shpet që na ik një sot, apo ka përplasje, ka telefonata të tjera. Se di më bajmënd që na ka thonë që jeton në fshat, që unë ka... Shtoj ujë, nuk e kam sufle, po shtoj ujë që të jetë... E po, e kemi pak të zënë furën, kështu që e lëmë për pak më vonë. E lëmë edhe në piesën poshtë një kifare, edhe poshtë fare e vendosim, të për përndaj shtova ujën që mos e... Rëndojmë pak produktet e kulacit. Kulacin e Pashkës, që vërtet është një kulac, që unë kam zjedhur tradicionalin që dikur, bëhet e ne, jo dhe dikur, po bëhet akoma tek ne. Dhe ndarja me e mirë, ndarja me e mirë e këti kulacit, është me kulacin, vendosin një cop djath, vendosin hudrën, qepën e njom, vezet e lyra, dhe të gjithë shkojnë në kishë për të marë bekimin e tyre. Dhe më pas me këtë tryez, me këtë boqe, kthehen në shtëpi dhe ndajnë ushqimin e tyre me njerëzit e tjerë. Çdo fest e bekuar qoftë. Këtu, unë kam miellin. Miel, kryp, sod, sheqer. Asë një gjithë tjetër, sheqer është gjithë më pak se krypa. Për mielin, unë dhe mielin nuk ka nevojë që ju të azgjithni, jo jashtë për jo i absolutisht fare. Mi aftonë që të jetë ola. Unë kam zjedhur... është për shto gatim, është... Unë kam zjedhur të thjeshtin që besoj që ju mund të keni të gjithë në shpi. Që mos të zgjithi në raftet të ndryshme,
po përdorni për supën, për ëmbëlsirën, për salcat, tyre kët. Nuk di çka gjithçka. Për byreket jemi lëre. Për byreket, byreket. Themi, jo, jo, po nuk ka. Jet pa brum nuk ka. S'ka. Siç themi që dit pa diell nuk ka, edhe pa brum nuk ka. Kemi miell super dhe miellin për çdo përdorim. I dalojmë nga, vetëm nga ngjyrat, plus që përbërësit brënda, pa tjetër se si është përpunuar, mbështjellet e tjere dhe tjere, mjeli mirë ka nevoj për dashuri dhe për kujdesje nga mëllin të tanë, drejt në guzhinën tuaj, mjel Ola Superb, i cilësis më të përzgjedhur, i domosdoshëm dhe ideal për gatimin e një gamë të gjerë recetash. Dhe tuajmë, sepse duam t'i ofrojmë më të mirën familjes tonë dhe njerëzve që duam. Është motoja dhe një përshkrim i bukur me plot dashuri i Olës për sa i takon këtij produkti. Ne ta gatuajmë tani kulaçin dhe i shohim edhe produktet patjetër më vonë për t'i renditur sipas gramaturës. Shtajmë miellin. Pra miellin. Një gropës të vogël. Ujin e kemi të vakët. Po, një gropës të vogël. Kripën. Sheqerin. Mua më pëlqen që të them që gjërat nuk kanë nevojë për të mena. Përse? Përderisa ne do t'i përzijejmë bashk, sa më thjesht. Sa më thjesht. Pra nuk kemi nevojë as pse të shtoj minutazhin, as ta paksoj. Siç jeni ju në shtëpi. Dhe mos harroni, unë jam një nga ju. Një nga ju, që çaj, qesh, këndoj në shtëpi, smuren patjetër, e vëmë me veten time patjetër, kështu është kjo punë. Ujin, uji duhet të jetë i vakët. I vakët, sepse nëse unë e kam të nxehtë, patjetër që brumi lëshohet, lëshohet, lëshohet. Dhe gjithmonë është në varësi të sa i thatë, sa thatësirë ka brumi. Lëm gjithmonë miell dhe unë them vazhdimisht, miell sa të marr ose uji sa të marr që të jetë gati për ta zënë. Ja. Ne më me lukun fillim fare, se s'ka nevojë që t'i bëj duart me brumë kur është i qullot fare. Sërisht më do. Ka anvisa që i shtojnë edhe vaj. Pra kishte në përbërje buka, pak sheqer, pak krip. Shohim dhe njërë gramatura, shohim dhe njërë recetën, pra si që e kemi në... Pra gjusë kile mirë. Listën tonë. Të gjithë një mielin e duhur që tjetë i shkrifët, tjetë i butë, i shishëm gjdo gatim që lidhet me mielin. 500 gram miel, kemi zjedhur mielin super, Ola, një luk super krip, një luk qaj sheqer dhe një luk qaj sod. Të gjitha produktet në një tas, ujnë e vakët mos haroni, lëni pak miel më njanë, mënyrë që ta punoni, ta një punoj mire mirë sasin e brumit, mbi banak në shtat, do pa tjetër të punohet me dorë për ngrotësin e dorës, se kemi folur her pasere, dhe do të shihni se qëfar trajte do të marë brumi me mielin Ola, pra do të shojmë se si do të punohet dhe pak. Pra, mua më duhet? Duhet që të ushtrojmë pak. Gjysëm kile miel, për masën që e keni, dhe jo më kotë mielin e shtoj gradualisht, derisa, pra ndaj dhe unë e punoj gjithmonë me lukë në fillim fare, derisa unë të kem atë masën që ta punoj me duar. Në pipanak, po. Dihet që brumi duhet punuar mirë, mirë, mirë. Nuk duhet sa më shumë të punohet, aq më si çdo lloj brumi mirë do të gatuhet. Si çdo lloj brumi tjetër. Ne ja, edhe pak fare tjetër. Do masën e vetë që është ama një skile. Nëse uji është me i nëzet, atere, masa, pa tjetër që dështohet, sepse nuk ju mblidhet. Prende e theksova që tjetë i vakët, o si as i ftohtë që tjetë i ngurtë si brumë, por as i nëzet që brumit të lëshohet dhe të mos kemi mundësi të japim atë formën që ne duam në... E mirat mirave është gjithmonë brumrat të punohen në tasa plastik. Qelë që është me i pasër, por më tasa plastik. Nxehtësia vazhdimisht i ndihmon dhe të jenë gjithmonë oval. Po, poshtë. Jo në të sheshtë. Një besoj ke gati për në banak. Pra, deri sa unë të shofë që masa
e brumit ansoreve pastrohet, do thot që brumi është i duhur. Me përgati neve një tepsi? Një tepsi. Merata tepsi, merata të formës, në regull është. Ja, luem pak me vaj. Në tryez, në bangon e punës. Miel, pastroj duart me miel pak. Vazhdi tjetër, e vendosim për të pjekur, e vendosim në një tavë, tepsi, ku piqni zakonisht bukën apo kulaçin, jo në tepsi të madhe të byre, ku do t'i japësh në një formë apo siç është. Jo, siç është. Thjesht, një kulaç i thjesht. Kaq, e vendosim te tepsia dhe ndërkohë ne do të kalojmë pak në publicitet, se ka ardhur momenti të shkëputim për këshillat të tjera të marketingut dhe rikthehemi shumë shpejt, na prisni. Jemi rikthyer në kuzhin pas publicitetit, kemi të tjera receta për të servirur tek ju, i bëm gati edhe lakrën, shofim pak produktet e lakrës, që ta gatuem. Atëherë, pakës fare, vaj. Po, se deri tani punuam brumi se duhet punohet mirë të krijohet. Të qëndroj, të rehatohet, me thonë drejtën dhe unë rehatova në muhabet dhe harova që kisha brumin, a ndërsa, kë muhabeti. Ndërsa këte nga fura, na paralemëron aroma edhe koa që duhet të sjellim në tryez për ta parë edhe ju. Petën sfoljat të mbushur me spinaq dhe me gjizë. Shifeni, ka dalë ngjyrë bukur, e kuqërremt, e shkrifët, peta sfoljat është pjekur, ka pyfishuar volumin e vetë. Brënda ka të mbushjen e plotë, me spinaq, me gjiz, me aromat e tjera që ashtuam, i hedhim edhe një sy recetës të parë të përfunduar edhe të serviru, sepse kur recetat tona përfundojnë, ne patjetër që kënaqemi që ti tregojmë të përfunduara tek shikuesit. Kemi marrë 2 peta sfoliati, kemi prerë sipas formës së tepsisë, 500 gram spinaq në avull e theksojmë këtë, 350 gram gjiz, një thelp i hudhër, 50 gram djath parmigjan, 6 kokra vezë, vaj ulliri, krip, piper i zi. U poq dhe është në tryez. Tek vendi ku kishim tortën paskualina, po vendosim edhe kulaçin e Pashkës. Të vazhdojmë me pjekje dhe në fund fare do ta sjellim. Tani kalojmë tek lakra. E lakra. Unë lakrën e kam nxirë pak më të ftohtë, i kam hequr boshtën dhe kur themi je njëri pa bosht, a sa keq. Ose pa shullkurizore. Pra i kam hequr boshin për ta pasur më të lehtë, për t'i hequr fletët që do t'ja heqin Niki. Më pas kam orizin. Orizin mund ta zgjidhni ju, po më e mira është ajo që t'jetë kokrgjër. Patjetër mbasi larje të vi një shplarje të mirë, një kullim të mirë, ne e kemi për direkt për të vendosur në për dollmat. Kam çepët që un do t'i gri. Këtu mishin e grirë, salcën e koncentruar. Për çfarë arsye? Për atë arsye në vetme që jep atë ngjyrën dhe atë shijen. Është e koncentruar që ka përbërës vet, që mua nuk më duhet asë sheqeri dhe asë gjë tjetër. Marë blenderin për t'i dhënë vetes. Jo vetëm kohë, po për t'i dhënë edhe kollajlikë. Direkt. Shtoj. Pjeset e qepës, të prera, në blender. Unë nuk kam edhe, nuk do bëdi një masë të madhe. Apo jo, të madhe? E si të duash, si pas gjetheve, po shofë që ke gjetheve të dhatë vogra, apo i vendos këtu dhe të kullojnë pak. Po. Zjerja është bërë shumë e mirë, ajsa më lejon që ti shkëput kolaj nga koka e lakrës. Do edhe pak. A, e fik fare nxehtësinë. Nuk më duhet. Nuk më duhet dhe unë do të marr tasin. Do të marr tasin. Po. Pra, pa kaluar asgjë në proces termik. Në tas. Unë besoj se duhet vetë kaq. Se nuk është se kam dhe në një masë shumë të madhe. 2 qepë. Ju keni masën, sepse
Nuk përgatoni, kaj sa unë. Ele me kaq. Shtoj. Masën. E orizit. Piperi. Kaq. Kripa. Sepse më duhet për pak më vonë. Sikurse edhe mishin e grirë. I largoj. Vendos sërisht një palë doreza. Pra keni mishin e grirë, orizin, kripën, piperin, salcën e koncentruar. Dhe një palë doreza që ti punon në një lokë. Ndërsa pjesa tjetër që na mbeti e lakrës, kjo pjesa e brendshme e bërthamës. Duhet përposht, më duhet. Ta vendos, ta grim në copat të vogla apo e bëjmë edhe turshi, është gjë më e mirë, po na duhet që mund të vendos në shtratin, e? Po. Në të xhera apo në tiganin. Opa. Filloi e përzije, duke shtuar edhe salcën e koncentruar. Dhe nuk harrojmë vaj. E kemi gati edhe mbushja, salca gjithashtu, në cilën e në do marim? Në tavë, aty të ka tavë dhe e bëjmë. Ah, oke, okay, atër e po i shtroj. Ja, pjesën tjetër. Po bëj shtratin gati. Okay, pjesën tjetër e më rektu. Edhe i presim të vogla të vogla, mund t'i vendosësht të vogla të vogla në shtrat, me afton t'ket një pjesë të madhe të lakrës. Do t'a lëpakës. Të vi, sepse do t'hedhe edhe bimët aromatike. Kemi gati shtratin, pra? Largoj. Normalisht, unë me doreza nuk mbledh dot. Të marr talierën. Të pres bimët aromatike. Nëse ju doni, ja, shikon kur themi gjithmonë nëse. Dhe kur themi nëse, është akoma dhe më mirë. Të tjera, do t'i shtojmë dhe të tjera bim. Do shta dhe të kështrati i lakrës. Absolutisht nuk duhet t'i lodhë. Si që kam qepën, ose kam pastruar, op, vendosë gjitha. Dua edhe pjesën e përcejve. Që të ketë sa më shumë, sa më shumë. Po. Ja. Ne do të fillojmë tani me mbushjen direkt. Sërish. Dhe mund të na duhet sërish këta lira që të vendosim lakrat. Pra, marim të gjithë masën e bimët aromatike. Pra, edhe njerë, tek që të bëjmë një përmbledhje tani të mbushjes. Kemi marrë një lakër, e kemi zirë, jo deri në fund që të zbutet shumë, por sa të na japi mundësin për ta mbështjellë me mbushjen, në të cilën do të ketë 100 gram mish të grirë, 5 qep mesatare të grira në rende apo në grirësen elektrike, 100 gram oriz, salcë domate, krip, piper i zi, dhe bim të ndryshme aromatike të cilat së bashku i bashkoni. Të këmbushja. Tani, opa, i largoj një të këmbushit duart, edhe dihet që me ngrocin e dorës është akoma dhe më mirë. Normalisht doreza është e huaj. Gështenjat me dorën e tjetër nuk i kap dot. Të përfishemi tani se do të mbështillemi. Të mbështillemi. Asa mirë bëre. Vetëm një lugë në duhet dhe fillojmë me osa mirë, osa mirë, ja. Ja. Kaq më dhe.
Kaq më dha për pjesën time. E mira është që masa të kapet me dorë. Luga është gjithmonë që të, sepse është në varësi të. Një sekondë është i tani. Vështjellim dhe i vendosim direkt. Kesh ola, se do vendos si blonjate, do vendos syzet, se nuk... Flet pas flete. E! E ke hequr boshtin, kështu që... A ju ka ndodhë që pastroni syzet me përparse? Opa! Me... Po një gjithë se kuptoj, si ti do të vendosësh për masat. Apo masën du të shofësh me syze. Po... Se sa. Jam i qikë. Bravo, buçko, ashtu, ja! Po, po, sikur të kisha përësitur ham... vërë. Do bëjmë sikur do ham, apo do ham të mamë? Gjanë kur bëhet, kjo është. Një masë të madhe, na duhet, ja, opa, me lezet, nuk të nduhe në shumë, shumë pak, ja. Direkt aty në furë, do të piqen, bushja është gati, me edhe njerë thamë me mishin e grirë, me qepën, me orizin, me bimët aromatike, me erëzat të ndryshme, dhe me mosaroni, lakrës atë bëjë nga ati dhe gjethet e rushit për të bërë sarmat e tjera. Me gjethet e rushit, me gjethet e pazije, po. Me gjethet e salate. Kur ishim të vegjël, je pjesë zotë listatë, thoshim. Po. E, familia ngel gjithmonë gjurmë. Kemi tjetër atë marim dhe një gjethë të të vogël, për atë mezin që në mbeti aty. Ja. Atere, për mesin... Shumë kollaj me këtë pjesën e zjerjes kaq minuta të lakrës, sepse ndodhë në njerë që ajo është e fort dhe nuk mbështjellen mirë, dhe duke mos të mbështjellë mirë, kanë tendencën që të hapen. Ja të sjellë pak edhe këto shportëzat, sepse jam pjekur. Pa i marë fare kohën. Ulaqit ja këtu. E lumë shinduar. Shport pas shporte, me avujt dhe me ujnë bënda dhe këtë pësia. I kemi pjekur. I dim dhe një sy për ti. Dale më, dale më, kushtoj unë dale. Pu, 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 që nga bëre. Ja më i kështu, ti më bëndoj. Ojo va bregu, harova, më i harova fare. Po s'ka që më ja hedhim si për, me ndova se e leve për në fund. Për si për është ajo. Se shioj një bandet të mbledhura, du të... Pare. Thahet pak. Këtu, s'ka me unë e vura kështu se kam lëngun e bimve aromatike këtu. Një trazim shumë të mirë. Të bashkë me qepon që kam betur. Po. Dhe direkt për të këfura. Jemi drejt për fundimit. Bëjmë një përmbledhje tani të dolmave. Për gatitëm dolmat. Sfoliati është pjekur dhe kulaçin atë rrugësh për të pjekur dhe me pak djathë dhe të shoqërojmë për ta serviru në tryez. Shojmë pak dolmat me... Përbërësit e vetë, i lëmë këtu afrë me njëra tjetërën. Edhe me një lugë nivellojmë pak dhe kemi gati, kujdes. Pra një kokë lakër mesatare, 100 gram mish të grirë, 5 qep mesatare, 100 gram oriz, salcë domate, krip, piper i zi dhe bim aromatike. Dolma, sarma apo japrak, quajni si të doni. Dikush i gatuan dhe kam bushje tjetër. Dikur shpret ose i ka në frigorifer i gjenë mundësin me gjethet e rushit. Si që tha dhe Albana, mundësia tjetër është dhe me pazi, apo jo? Po. Ato gjethet e pazis. Për para se të mbaroj, unë do t'u japë dhe alternativën tjetër. Si që ka shirë me lakër, më përqenë më shumë me lakër. Do t'u japë alternativën tjetër, si që i keni, i punoni mirë, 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 sepse është e punuar. Lëri një pak në frigorifer dhe normalisht, i meni i piqni ose i skuqni. I skuqni. Edhe në fund shumë mirë. Ne vendosim tani tavën me dolma për të pjekur dhe për të shijuar në fund të programit, të lumë shinduar të Albana. Faleminderit. Shkëputemi për publicitet, ju pres pas pak në rezeti, do të të flasim për pensionet. Kujdes, qëndroni në ekran. Flasim tani për pensionet, dilemat pyetjet që ka shoqëruar pensionistët për këtë gjatë këtyre ditëve për sa i takon.
Së pari, ajo që diskutohet më tepër është shpërndarja pensioneve në bank, që flitet që do të shpërndahesh nga 1 prill. Avantazhe, disavantazhe, sa të mundur e kanë pensionistët, dokumenta që duhet plotësuar, indeksimi pensioneve dhe rritja për sa i takon një pjesë ose një kategori të caktuar, sikundër është përfolur këtë ditë. Jam në studio me ekspertën e ekonomisë dhe pedagoge në Universitetin Mesdhetar, Irola Hoxha. Mirëseerdhe, kënaqësi që të kam këtu, Irola. Faleminderit për ftesën. Kënaqësi e ti japim pak shpjegim të qartë të gjithë pensionistëve. Do ta nis direkt me tërheqjen në bankë, se për këtë ka shumë pyetje, sepse ka pensionistë që as nuk kanë një llogari bankare, as nuk din ta përdorin. Kanë shumë dilema, kush do t'ja u treq, po pensionistët që janë në fshat që kanë larg bankën, si do të veprohet, çfarë do të ndodhë dhe kur flitet? Është faza pilot për ndryshimin e mënyrës së tërheqjes së fondeve të gjithë kësaj kategorie e cila ka kaluar nga një fazë zhvillimi në një fazë tjetër, nga një fazë me pritshmëri të larta në një fazë ku pritshmëritë zbehen akoma më shumë në raport me shpenzimet që kjo kategori e shumë përfolur dhe ka shumë e domosdoshme për të pësuar rritjet të tila. Faza pilot për të rrëshen e pensioneve nga shërbimi postar dhe për të kaluar në një tjetër shërbim me standarde të larta dhe bashkohore është duke u testuar aktualisht në qytetin e Tiranës. Por në fakt si kategori e cila ka patur problematika të mëdha dhe me postën shqiptare, në rastin e tërheqjes së fondeve të gjithë kategorive të pensionistëve në Republikën e Shqipërisë, duket se këtëherë faza pilot po studiohet me shumë detaje, duke patur parasysh që përfituesit e këtyre fondeve janë një kategori që nuk kanë informacionin e duhur, ndoshta dhe të gjithë logistikën e duhur për ta përfunduar të gjithë të proces. Shumica e kategorisë të pensionistëve jetojnë vetëm për shkak të numrit të lartë emigracionit që ne kemi një tjetër problematik social, ekonomik, demografik në vendin tonë, kështu që studimet që po hasin fillimisht në fazën paraprake kanë të bëjnë dhe me shpërndarjen e bankave në të gjithë territorin e Republikës së Shqipërisë, për më tepër të shoqëruara dhe me shpërndarjen e bankomateve, sepse në skajin nga veriu në jug për sa i takon të gjithë bankomateve, Shqipëria, edhe pse bankat kanë një zhvillim digital shumë të suksesshëm kohë të fundit, por territori nuk mbulohet në 100% të fushës së aktivitetit duhet, për shpërndarjen e bankomateve. Shpenzime ka një pensionist në një zonë të largët në fshat, kur banka nuk është aty afër, që ai duhet të shkojë, duhet të paguajë për transportin derisa të shkojë ta tërheqi. Pastaj mangësi dhe probleme, pikpyetje edhe rrëmuj do të ketë në momentin që si do ta përdorin, sepse është një moshë që nuk ka eksperimentuar ose nuk ka patur ndonjëherë një llogari bankare apo një kartë për ta përdorur. Qoftë dokumentacioni që duhet pastaj të plotësohet dhe a do jetë për të gjithë kategoritë apo ata që nuk munden mund ta treqin rrugë alternative dytë dhe posta. Çfarë diskutohet? Se zhvillimi nuk do të vi i menjëhershëm në mënyrë. Bëhet fjalë tani nga 1 prilli tutje, është projekt pilot. Nga 1 prilli ka marr fuqi ligjore vendimi në mënyrë që jo 100% e pensioneve të përfitohen nga shërbimi postar. Kjo për shkak të problematikave të një pasnjëshme, duke shkuar dhe në mosmarrjen e pensioneve nga këta të fundit, nga pensionistët për shkak të abuzimeve apo dhe korrupsionit në këto zyra. Kjo është kaluar, kjo është një arsye që do të ketë arsyeja kryesore në bank. Kjo është arsyeja kryesore, jo mundësi abuzimesh në bank, por mundësi abuzimesh në sektorin e shërbimeve postare, kur pensionistët mund ta kenë lënë dhe sipas fakteve që janë raportuar dhe në të bërin e medias publike, kur pensionistët kanë lënë 2 ose më shumë muaj të patërhequra, ato kanë patur probleme në marrjen përfundimtare të fondeve mujore të pensioneve të tyre. Në këto kushte, faza pilot këtë kërkon që të përcaktoj, të krijoj të gjithë logistikën e duhur, duke qenë se është një nga kategorit, një nga fasha që ka probleme jo vetëm me vlerën e pensionit që janë të pakënaqur, që ne do ta trajtojmë pak minuta më vonë, por sigurisht që ajo përveç vlerës së pensionit duhet që fondet të shkojnë në destinacionin e duhur, që është kategoria e pensionistëve. Këtë kërkon të shmangi në fazën fillestare, në fazën
pilot, angazhimi i të gjithë institucioneve të bëra pjesë e këtij projekti në mënyrë që edhe pse fondet janë të ulta, duhet patjetër që të shkojnë si kontribute në vendin e duhur dhe atyre ku t'ju përkasin. Qëllimi patjetër që është pozitiv, është i mirë, po që nga ana e pensionistëve nuk e di si do të pritet edhe ka shumë pikpyetje në fakt, sepse e quajnë si të pamundur si diçka. Çdo zhvillim dhe çdo risi që ndodh apo çdo fazë re që ndërmerret, sigurisht që ka polemikat e saj dhe nga ana e rinis dhe jo për një kategori tjetër, patjetër që pritet me skepticizëm. Kur e dim shumë mirë që janë të pa updatuar ose është e pa mundur që t'i përdorin bankomatet apo të shkojnë... Në doshë, kanë probleme me shikimin, probleme me përdorimin e një teknologjie që është dhe bankomatet. Projekti ka parashikuar dhe punonjës të cilët do t'i vinë në ndim pensionistëve, por gjithsesi, në fazën e parë, nuk mund të them që do të jetë një projekt shumë i suksesshëm, fondet do të shkojnë atje ku duhet dhe si duhet, sigurisht që kërkon të gjithë kohën e duhur në mënyrë që të kryet implementimi të gjithë infrastrukturës që ka parashikuar projekti. Unë uroj që në bashkëpunim dhe me të gjitha bankat e nivelit të dytë, edhe në skajin më të largët, në fshatrat më të largët të Republikës së Shqipërisë, të krijojnë të gjitha modulitetet në mënyrë që dhe projekti të konsiderohet i suksesshëm, se nuk është e rëndësishme të lançohet projekti apo të realizohet 30 apo 40% e tij dhe ne mund të themi me bindje që është bërë një risi për këtë. Jo, kur produkti përfundimtar të shkojë atje ku duhet, sepse është një proces input output, kur të rezultojë i suksesshëm të gjithë kategoria e pensionistëve në vendin ton, atëherë mendoj që mund të quhet faza pilot, jo më fazë pilot, por një projekt i suksesshëm. Ekzekutuar, e vërtet. Dhe i përfunduar. Se kam edhe tre pika të tjera shumë të rëndësishme që u interesojnë pensionistëve. Është folur këto ditë në media, domos në shtypin e shkruar për një bonus, Eriola. Sa e vërtetë është kjo? Bonusi që i fundvitit dihet, po bëhet fjalë për një bonus ekstra. Mendoj që është dezinformim, sepse bonusi fundvitit është tërhequr nga kategoria e pensionistëve në vlerën 5.000 lekë në dhjetor të vitit 2023, ndërkohë që çfarë mund të jetë keq informuar është ajo që ka lançuar Ministri i Financave dhe Ekonomisë për një projekt të përbashkët në bashkëpunim me Bankën Botërore, i cili konsiston në rritjen e vlerës së pensioneve duke filluar nga kategoria me ulët. Ne tashmë të gjithë e dim dhe në mos, duhet të bëjmë me dije të gjithë kategorisë së shikuesve të këtij emisioni, që nuk flasim kur themi fjalën pension vetëm për kategorinë e pensionistëve që kanë dhënë një kontribut në sektorin publik apo në sektorin privat gjatë gjithë historisë së punësimit të tyre, por flasim për disa kategori pensionesh që parashikon ligji për sigurimet shoqërore dhe shëndetësore në Republikën e Shqipërisë. Edhe në këtë fazë janë parashikuar nga pensioni me vlerën më të ulët deri në pensionin me vlerë më të lartë, me një trend rritës, do të kategorizohet fillimisht për vlerë të lartë të pensionit, ata pensionist dhe ato pensione sociale, pensione të përkrahjes familjare, pensione të invaliditetit, pensione të pamundësisë shoqërore, pensione ushtarake, pensione të paaftësisë së përfituara në vendin e punës, të cilat janë pensione me një vlerë të konsiderueshme që në krahasim me shpenzimet që këta pensionistë kanë për të mbajtur veten shëndetshëm nga arsyet shëndetësore, janë të papërfillshme përkundrejt të gjitha shpenzimeve apo dhe kushteve për të përmirësuar shëndetin e tyre. Pra kjo ndoshta ka qenë keq kuptimi që diku përflitet që do të tani në prill do të rriqet bonusi pensionistët me të drejtë me zgjedhje prisnin të merrin 5000 lekë. Tani indeksimi që kryhet një herë në vit, dhe nuk ka lidhje, indeksimi dhe bonusi janë dy gjëra të ndryshme. Indeksimi përfitohet për të gjithë pensionistët, ata që kanë. Si llogaritet indeksimi? Indeksimi sigurisht që llogaritet si vlera e pensionit, mbi pensionin bazë, por ka një përqindje që e vendosë qeveria shqiptare në varësi të fondit total që ka vendosur dhe ka miratuar në fillim vit në buxhetin e vitit 2024 dhe është një vlerë që shpërndahet pothuajse në mënyrë të barabartë te gjithë pensionistët. Rritja është bërë gjithashtu në vlerën 1500 lekë dhe 2500 lekë për pensionistët në fshat dhe pensionistët në qytet, dhe kjo mund të quhet rritje
por bonusi është vetëm kategoria që prej 4 vitesh në mos gaboj e përfitojnë në fund vit për shkak të festave të fund vitit për të rimbursuar vlerën e lartë të shpenzimeve si që do tradita. Bonus tjetër nuk ka tani në muajnë prill. Me keqardhje, gjithsesi nëse keni telefonat, ose nëse keni një pyetje për t'ia drejtuar ekspertet të ekonomisë në lidhje me paqartësitë që keni për se takon pensionin, ne mund t'i mirëpresim telefonatat, kemi dhe pak minuta kohë, kështu që numri në ekran dhe ju mirëpresim për çdo pyetje dhe paqartësi që keni në lidhje me këto që po diskutojmë, se takon bonusit, se takon indeksimit, se takon asaj rritjes që po përflitet nga ministria, sa i takon pensioneve të ulta, kryesisht pensionistët që marrin një pension minimal apo jo? Minimal, do t'i rritet përfundimisht ky pension apo bëhet fjalë për do të ketë një buxhet të caktuar po? I cili pas kalkulimeve se cilat janë vlerat më të ulta të pensionit do të jetë i dedikuar për këtë kategori që në raport me shpenzimet apo në raport me inflacionin e vitit kaluar, sepse kështu llogaritet vlera e pensioneve, do të përfitojnë në një shtesë të caktuar, por nuk është vendosur akoma sepse është në fazën e diskutimeve. Por rritje aktuale për muajin prill, siç mund të jetë diskutuar, ende nuk mund të flasim nëse nuk ka një buxhet miratuar. Dezinformim ka qenë këto ditë. Telefonata e parë, më thonë që ka shumë telefonata, Riola, kështu që duhet i përgjigjemi. Qemi. Edhe një herë i presim telefonatën e parë. Përshëndetje. Përshëndetje. Po, ju dëgjojmë zotëri, mirë se erdhët. Keni një pyetje? Po, kam një pyetje. Po, ju dëgjojmë. Unë marë pensionin tim. Unë marë pensionin tim. Edhe të gruas. Po. Sepse kam të sëmurë dhe i kam zjerë një letër që nga avokati që ta marrë dhe mund. Ta si mund të atër e që banë në letër që kam dërzu këtu? Po, pra po pyesni se si mund të të rriqet pensioni edhe i bashkëshortes tuaj për mes bankës, apo jo, kur të aplikohet. Tani zotria, duhet të jeti informuar në mos për këtë arsye jemi këtu, që kur ekziston një prokurë e përgjithshme apo e posaçme, nënshkruar para noterit dhe ka fuqi të plot ligjore që zotria mund të tërheqë fondet e pensionit të bashkëshortes, prokura gjithashtu depozitohet në bank dhe departamenti ligjor i bankave të nivelit të dytë bën njësimin e prokurës sipas kushteve dhe termave të bankës, kështu që nuk përbën asnjë problem. Madje prokura e ndihmon dhe mund të veprojë njësoj sikurse e ka tërhequr në sportelet e zyrës së pensioneve apo në sportelet e zyrës postare dhe do të vijojë tërheqja me të njëjtën fuqi ligjore dhe në sportelet e bankave të nivelit të dytë. Në bankomat po e po se gjithmonë e marrin kartën. Partnerët shortët në kodin ton. Telefonat tjetër, e mirë presim. Përshëndetje. Ju lutem na dëgjoni nga telefoni që edhe linja të mos bjerë, mos ketë përplasje dhe t'ju dëgjojmë qartë, të merë një përgjigjen e me një hershme. Tjetër telefonat, nga që ka dhe shumë përplasen telefonatat me njëra tjetër, shumë pyetje në fakt, këto ditë ka patur nga pensionistët, pa qartësi më tepër, ndonjëherë një lajmë të publikohet edhe e interpretohet në mënyrë të ndryshme. Po, ju dëgjojmë, mirë se erdhët. Jesu jetëm. Do atë di, djali, unë kam një djalë i verber. Edhe, me 150.000 lek, sa lek i ngrije pensioni atje, do ngri, ka ngritje pensioni? Pra, a përfiton nga rritja kategoria e të verbërve është pjesë e strukturave të reja dhe të paketës që ka prezantuar dhe do të prezantojë Ministria e Financave në bashkëpunim me Bankën Botërore për kategorinë që i përket djali juaj. Se sa do të ngrihet, zonjë unë e theksoj përsëri që është në proces diskutimi dhe nuk është marrë akoma një vendim. Kur të krijohet dhe ligji posaçëm dhe të hyn fuqi, do të lajmërohen patjetër, do të bëhen zyrtare dhe kategoritë përfituese së bashku të bashkëshoqëruara dhe me vlerën përkatëse të përfitimit në lek. Tjetër telefonat, tjetër pyetje, mos ju marrim kohë më tepër telefonuesve që pasojnë. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhët. Mirë se ju gjesëm, mirë më gjesë. Mirë më gjesi, pyetja juaj. Desha si bëj një pyetje zonjës, ato që kam pensionin me 100.000 lek, qërë mund të marrim?
200.000 lek. Çfarë mund të marr? Pra një pension minimal të vlerë. Pensioni keni ju zonj me 10.000 lek? Pension pleqërie, të kontributën? Unë kam pension, më ka vdek vuri dhe se nuk kam pas vite pune dhe marr. Ju pensionin besoj e merrni nga bashkia ku jetoni dhe ky lloj pensioni nuk është i përfshirë në kategorinë e pensioneve që do të jenë pjesë e rritjes në një periudhë afat shkurtër apo afat mesme. Ky vendim i takon Këshillit Bashkiak, i takon njësisë administrative, bashkisë qytetit ku ju jetoni apo punoni. Qartë. Faleminderit zonjës që telefonoi, tjetër telefonat, e mirpresim. Përshëndetje. Ju dëgjojmë, telefonata juaj më bërin direkt në studio, kështu që direkt me pyetjen vijojmë. Përshëndetje. Pyetja juaj, ju lutem. Alo. Po, ju dëgjojmë shumë mirë, bëni pyetjen tuaj. Pyetja ime, jam një invalid e pune. Jam një invalid e pune. Edhe jam me nenën, vetëm. Edhe duhet të ditë ashti që neve përfitojmë të dyja. Nëna juaj është në pension? Është pensioniste, unë jam invalid e pune e plot. Ju aktualisht merrni një pension invaliditeti? Po, po, marr se jam invalid e pune e plot. Po, sigurisht që do t'jeni pjesë e fushatës e projektit për rritjen e kësaj kategorie të vlerës së pensioneve. Të gjithë po, të gjithë që kanë një pension të ulët dhe nuk dihet vlera se sa do të rritet, po gjithsesi. Është edhe herët. Pyetjet më tepër për rritjet në PN se sa për pjesën e shpërndarjes në bankë, se kjo tashmë është emirçon edhe do të filloj me Tiranën, si kundër thamë që është projekt pilot dhe më pas do të shtrihet edhe në qytetet të tjera. Mirpresim një tjetër telefonat. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirëseerdhët zonjë. Pyetja juaj. Atëre, unë kam vjerin, që është 96 vjeç, ai nuk më lëviz, ka disa vite që nuk del, nuk lëviz do, tani është bile fare në krevat, gjithë shërbimet i bëhen. Nuk ka as llogari bankare, si do veprohet me këto njerëz, ai nuk mund të shkojë të hapë një llogari. Si do veprohet për këto raste? Zonjë, këto janë procese dhe faza që programi dhe projekti i ka parashikuar të gjitha situatat. Në rastin tuaj, ose do të vazhdoni se nuk është taksative pa tjetër në bank, ka dhe raste përjashtimore, ose do të vazhdoni të atërishni njësoj si kundur e keni të rrequr, ose do të merrni ju me anë të një prokure të gjithë fuqinë ligjore për të tërhequr pensionin e vjerit tuaj në mënyrë që të kryeni veprimet në sistemin bankar. Pra, është çështje zgjedhje dhe lehtësie se si do ta keni ju më përmbar për të tërhequr fondet e pensionit. Sigurisht, janë pyetje normale, të cilat i shoqërojnë familjarët, por që gjithçka është e zgjidhshme dhe ata që nuk munden, të gjithë do ta tërheqin pensioni do të jetë aty. Kjo bëhet për më shumë dhe fleksibilitet, besoj se kur ndërmerret një projekt i ri është për të kaluar në një fazë tjetër zhvillimi dhe lehtësimi për këtë kategori. Unë e shoh problemin më të madh vetëm të zonave rurale që kanë larg bankën, se për personat të cilët kanë një person tjetër në shtëpi që është i aftë për t'i tërhequr edhe për t'i ndihmuar, për të hapur llogarin bankare, për të përdorur bankomatin, është mënyra më e thjeshtë. Por që projekti ka që kanë larg 2-3 ose më shumë aktor në ndërveprim në bashkëveprim, i ka lindur e drejta, detyra, përgjegjësia bankave të nivelit të dytë që janë pjesë e kësaj kontrate bashkëpunimi në mënyrë që të marrin masat paraprake dhe gjatë gjithë kohës projektit të kenë shtrirë në mbulim të plot, 100% me bankomate dhe në zonat më të largëta të venditore. Turistët dhe fushën punëtore, që thua do të ketë më dhe përpërnojës në përbanka. Është pjesë e strategjisë të tyre, e menaxhimit të gjitha fazave të projektit. Ndoshta jemi tek telefonatat e fundit, mirëseerdhët, kush e kapi linjën që të marim edhe pyetjet e fundit në minutazhin që na ka mbetur. Alo. Mirëseerdhët, pyetja juaj, zonjë. Po, ju dëgjoj. Mirëmëngjes. Edhe unë ashtu ti paraforcja. Mirëmëngjes. Mirjeni? Shumë mirë, faleminderit. Edhe unë ashtu ti paraforcja, kam baban tim që është 90 vjeç dhe nuk lëviz. Mami më ka vdekur. Edhe tash edhe unë pensioni kështu si ajo do, duhet ta tërheq këtu te dega e postës.
shqiptare këtu ku jetoj. Po, për momentin pa tjetër, por sa të aplikohet... Sa të aplikohet projekti 100% dhe tjetë efektiv, do vazhdojnë procedurat si që keni kryer më përpara, dhe do t'ju informojmë pa tjetër, zonjë. Nuk mendoj që përbën çështje për tu shqetësuar, sepse ka shumë mënyra për tu zgjidhur. Ne, qëllimi i emisionit ishte që t'ua bënim më të lehtë mënyrën dhe fazën e re të implementimit të këtij projekti, por nuk ka vend për alarm, sepse në çfarë do lloj mënyre që është e përshtatshme për përfituesin, për pensionistët, do të ketë zgjidhje dhe bashkëpunim nga të gjitha palët në proces. Të gjithë do të ketë mundësi për ta tërhequr në një mënyrë apo tjetër, derisa të mësohen, të njësohen gjithë to të reja që do t'u vinë për pensionistët, që ata e quajnë diçka të re këtë shpërndarje këtë mënyrë, do t'jetë posta, siç i kanë tërhequr deri në këto çaste. Mirë, ne do ta mbyllim tani këtë hapësirë. Të falenderoj për shpjegimin, do të kemi mundësi që sa të ketë të reja apo diskutime në lidhje me këtë fushë, patjetër që do të jemi këtu për ju për t'ju dhënë informacionet e duhura. Jemi më shumë tani në studio, bashkë me Zysher Jollën, kam student të informatikës që vjen nga Universiteti Mesdhetar, do të flasim për pasionin në këtë fushë, pse kanë zgjedhur të degë dhe si interpretojnë atë inteligjencën artificiale që po sundon botën. Jam këtu me Alfion, mirëse erdhe, kënaqësi të kam këtu, jemi me Dean, vajza kaçurele dhe Dea, vajza tjetër, dhe Grasela, kënaqësi që u kam këtu. T'ju pyes çik për Zysher Jollën, si është në lëndën që ju jep. Për ta nisur pak, për të thyer pak akullin. Dhe studentët janë shumë mirë, janë përfaqësues të fakultetit të informatikës në universitetin tonë, i cili është fakulteti më i ri, por që janë bashkangjitur me zgjedhjen e tyre dhe studentët më të mirë në treg. Un po shoh që ka më tepër vajza që kanë zgjedhur këtë degë. Ndoshta të ndikuar nga tregu i punës, le të më fton vetë, alum radhën vajzave fillimisht alfa. Atëherë duke qenë se ke zgjedhur këtë degë. Atëherë un quhem Grasela Spahiu, jam studente vitit të dytë bachelor tek Universiteti Mesdhetar i Shqipërisë. Studioj për teknologji informacioni, atëherë un kam zgjedhur këtë degë duke qenë se është një degë sa vjen edhe zhvillohet. Sigurisht edhe e mendon që do gjesh një treg pune. Po, duke qenë se tregu i punës është shumë i mirë, domethënë për sa i përket kësaj dege, ka mundësi pa fund, me do më thëmë, dhe sigurisht që... Të përqenë, është e vështirë si dek, duke që nëse vajzë duhet të shumorë për të studuar... E vështirë është, për nëse ke dëshirë vullnet për të mësuar, sigurisht që do thëmë dhe ja dali. Dea? Po, gjithashtu, unë që jam Dea Lojdia, jam 20 vjeçë, student e vitit të dytë në Integrin Inxhinier Informatike. Është e vështirë si dek, për faktin sepse ka shumë aplikime në pjesën e jetës së përditshme, por dhe kam shef të bëhem si programuese në jetën e të ardhmes, për faktin sepse është shumë e përdorur dhe tepër efikase në pjesën e jetës e përditshme. Punoj zakonisht me pjesën e Java-s, me pjesën e Python-it, që janë një ardhme e ndritur. E pa tjetër, që do të ndihmoj për një treg pune që si që mendon të jesh programuese, dhe pse jo, të jesh një programuese aftë, edhe kemi njërë shumë histori suksesi brënda dhe jashtë vëndit që kanë arritur shumë në këtë degë. Dea tjetër? Unë jam Dea Malia, Dea me Kaçurela, në vijin e parë, informatik biznesi. E zjodha si degë, sepse gjithmonë kam qenë e prirë nga ana informatikës, dhe është e ardhmja, sigurisht që ka dhe një treg të madhë pune. Personalisht nuk më duket shumë e vështirë, sepse unë e bëj me shef, dhe kur e bëndi që ka me shef, normalisht nuk të duket shumë e vështirë. Kam shef në të ardhme që të fokusohem më shumë nga ana e programimit, po ashtu edhe si fillim në programim dhe më pas të zhvillohem nga ana e cyberit, duke qenë se është edhe e ardhmja dhe ka treg gjatë mirë pune. Në përgjithësi, këtë kjo është raport, ka më tepër vajza dhe se sa djem në këtë degë? Po, është vërtet. Si që keni ardhur dhe në studio, apo... Se dikur ka qenë jam të kombinuar, kësot është zgjedhje rastësore, që janë më te për vajza, por në universitet kemi dhe djem, raporti është, ne mundohemi që, do me thënë, dhe në varsit të kërkesave, raporti është i drejt, edhe nga ana e studentve djem, me shkuj ka kërkesa shumë të larta, përsa i takon tregu të punës, por dhe të gjithë logistikës së durr që universiteti ka vendosur në dispozicion është një trend të studentëve, në fakt, të rinjve të sotëm të zgjidhin këto degë. Deg në fakultetin e informatikës. Alfio, po ti? Po, unë jam viti dytë edhe studioj për inxhinieri informatike.
Piesa inxhinierisë të fjalën që informatike është shumë e rëndësishme për mua, pasi mua më pëlqen piesa hardware, piesa fizike e kompjuterave dhe gjëra elektronike. Piesa e programimit nuk e kam më shumë dështirë, por e mësojmë, stafi është shumë i përgatitur edhe ne kemi dëshirë dhe vullnet të mësojmë edhe atë piesë. E më thoni përse i takon laboratorëve, kërkimeve shkencore që sa të rëndësishme janë pikërisht për ju në këtë fazë që jeni të studimeve, në mënyrë që t'ju lehtësojmë punën më pas. Po, laboratori është një pjesë kyçe pasi prekim edhe pajisjet fizikisht, por për më tepër edhe shkruajmë kode aktualisht në klasë edhe patjetër është e vërtetuar që kur e bën diçka fizikisht edhe praktikon, bësh edhe vetë më i zoti në atë pjesë. Keni kështu bashkëpunime dhe me student të vendeve të tjera si motra, shumë si në Portugali, në Spanjë, që janë projekte kastile për të pjesë, mund të jenë pjesën e Erasmusit që mund të ndikojnë në to. Por gjithashtu ne kemi edhe pjesën e dhe pjesën çfarë mendon të ardhmen ndëa? Thirrje për Erasmus universitetin ynë dhe mendoj që është një zgjidhje shumë e mirë dhe un kam qejf që të shkoj në të ardhmen, sepse jam viti par, dhe është ajo pjesa e diplomave të dyfishta, bashkëpunimi që ka universitete me universitetet më të mira në Europë, dhe pas ciklit, pra pas vitit akademik, ti diplomosh me dy diploma, me diplomën, pra merë titullin edhe nga diploma e universitetin në Shqipëri, po ashtu diplomosh edhe me universitetin në Europë. Tash më shbërë thirje për, si që tha dhe Dea, tjetër për pjesën e Portugalisë, që është një diplomë dyvjeçare, që mund të jetë akademike në pjesën e Erasmus, që është në vitin 2024 dhe 2025, ku janë dy diplomat të dyfishta, siç tha edhe Dea parë. No, pra marrim diplomë si nga universiteti ynë dhe nga universiteti, pra Instituti Politeknik i Braganças në Portugali. Qartë. Tani ju e dini tash pse jeni edhe në këtë fush, sapo flitet edhe sapo sundohet bota përmes inteligjencës artificiale. Pro kundër, më thoni pak si është në qasjen tuaj. Pro, të gjithë pro jeni? Alfio, po pro, ti? Pro, dhe isha, por më ka ndryshuar opinioni të otë e fundit, se unë isha kundër në fakt. Isha kundër inteligjencës. Po, kote fundi ka dalë edhe madje inteligjencë artificiale David, që aktualisht kryon kode, edhe kjo është pak e frikshme për pjesën software, për pjesën e programimit, pasi thjesht punët mund të zëvendësohen, ulet tregu i punës. Po, goca, pse jam, do të mbash mendimet, pse jeni pro njëse, e thakë shumë e plot dëgoj, ndërkohë që në një të ardhme mund t'ju zëvendësojnë, mund t'ju marrin dhe vendin e punës. Por ne si student, ka që pjesa më e madhe studente na ndihmon shumë në pjesën e kodeve për të na ndihmuar në pjesën e jetën e përditshme. Në fakti sepse kemi edhe pjesë të makinave virtuale, siç është dhe makinat që janë elektronike, siç është Tesla, që mund të komandohen vetë. Për pjesën e mjekësisë që na ndihmon për sëmundjet e rrezikshme që kanë dhe na ndihmon për të aplikuar, për të shëruar ato. Dhe në bujësi për ndotin e arit makinat që janë efikase, që mund të tregohet dëmtimi që kanë e të tjera. Alfio, ti kush ta ndryshoi rrugës mendimin? Ta ishe kundër si e shihje, po të rrezikonte. Po, po e shihja si një kundërshtar për tregun e punës, pasi mund të zëvendësoj shumë punë, por është edhe një gjë e mirë pasi kjo konkurrencë nxit programues edhe më të mirë, edhe më efikas. Edhe programuesit e zgjuar e përdorin si një asistent inteligjencë artificiale për të prodhuar një produkt më të mirë, kod më të mirë, më efikas. Unë personalisht kur bëj detyrat për shembull për shkollën, shkruan aty tek qose kopjohet shkolla notërisht. Se kam dëgjuar maturanta apo nxënës të shkollave të mesme që i zgjidhin detyrat përmes inteligjencës artificiale, po sa i dëmton kreativitetin, imagjinatën, përpjekjet për të munduar për të zgjidhur ekuacionet vet. Pyetjen tek inteligjenca dhe u bën detyra të rim tani, i marrim copy paste edhe po pjesa e kreativitetit mund të dëmtohet nga inteligjenca artificiale pasi shkruan ese, shkruan paragrafe. Naturalisht që shkollat, sidomos universitetet, kanë adaptuar për pjesën që ti kapin këto kopje edhe ti parandalojnë, edhe të normalisht të deduktojnë pik ose të ulin notën në rast se është plagjatur ose thjesht e marrë direkte nga inteligjenca artificiale. Por në rastin e studentëve të informatikës është një mjet i mirë pasi nëse ti e shkruan kodin për shembull, ajo mund ta korrigjojë çka gabimet, të të japi sugjerime që ta bësh edhe më efikas. Atëherë në këtë rast mësojnë pedagogët, profesorët, që të korrigjojnë gabimet apo të japin një orientim tjetër. Po, edhe pedagogët natyralisht e përdorin si një mjet edhe për të ndihmuar studentët, pasi nuk kanë nevojë ta lexojnë për shembull tër kodin, edhe thjesht mund t'ia japin inteligjencë artificiale edhe e paka shumë e diagnostikon ku janë problemet ose ku mund të jenë përmirësimet. Thjesht na ndihmon paka shumë që të
të jemi më efikas. Ju i besoj të abdetuar me të gjitha ndryshimet që vinë në teknologji. Jeni të interesuar, kurioz për të kapur ndryshimet, për të implementuar ato. Ndërkohë, jeni ndoshta në vitet e fillimit të fakultetit, por keni realizuar diçka tuajën? Në programim apo nëse në mos gaboj, programime të ndryshme apo produkte tuaja? Punoj me programe, por nuk është se kemi bërë tamam programe efikase për faktin sepse jam vitet e para, pak vështirësi, mos e normale. Por këtë gjë sa kohë ju merr studimi për këtë deg? Është vështirë. Dita juaj kalon mbi madje mbi libra, mbi kompjuter, mbi 6 orë po njëherë. Vetë në rrjetet sociale, meqense jeni të rinj dhe më duhet ju pyes në ditët e sotme, rrjetet sociale si inteligjenca artificiale na merr shumë kohë të gjithëve. Ju sa kohë, duke qenë se ju duhet edhe për pjesën e studimeve? Po, studimi i pjesës së inteligjencës artificiale është gjithmonë në rritje. Madje te shkolla jon po bëhet jo luftë, por që po bëhet një votim i madh që ta kemi si deg, që ta studojmë më mirë dhe aktualisht ta studojmë në shkollë. Ne nuk e patëm fatin, sepse ka dalë shumë shpejt edhe do ishte një gabim që ta nxjerrnim si dekstudimi kaj shpejt, kur akoma nuk është ndërzhvilluar. Por që unë personalisht harxhoj një kohë të mirë thjesht duke parë lajmet online. Është ulur numri i parë së lajmeve nga rinia në televizor, tani shikojnë në rrjetet sociale, çdo gjë updatohet më shpejt. Edhe ato normalisht që shkojnë te preferencat tona, secili i del ajo që do të shohi pak a shumë me çfarë është interesuar. Ku do dëshiroje të punoje në të ardhmen? Ke një ëndër? Aktualisht nuk është se kam. Po fokusohesh më tepër tek mbushja në shkollë. Që të shikoj pjesën time, pasi dua të kryej diçka timen. Nuk dua thjesht të punoj dhe të kryej kod, pasi kodi është diçka që mund ta bëjë një robot shumë thjesht. Do të thjesht. Tani, diçka time thot Alfio, bravo gocat. Atëherë, më thon, ku është Gracielat veten? Atëherë Sherët, në sherët në një kompani të madhe prestigjioze të Brenda, se nuk i di asnjëherë se çfarë ndodh, por Brenda, Brenda vendi si Brenda vendi. Kjo më bën. Duke qenë se ne jemi ardhmë e këtij vendi, kështu që bukur fort. Gjithashtu faleminderit. Është shtab në një kompani ton, pjesën e programimit do ishte shumë mirë. Se jo, mund të jeni në një të ardhmë ortak, koleg bashkëpunues me njëri tjetrin. Faleminderit shumë. Zyshër Jola, të falenderoj shumë. Faleminderit. Erë të tjera sërish për tema të ndryshme që lidhen me problemet e ndryshme sociale. Ndërkohë, gocat direkt te Tryeza, një panoramim ju lutem regjia të kulaçit, të dolmave, edhe të petës foliat. A jeni të urritura? Mund të vazhdoni të Tryeza, se jemi pak larg. Shkoni, mund të provoni edhe kulaçin që ka bërë Albana Gati, na ka shtruar Tryezën, mund të shkoni të treja. Ndërkohë, nga studentët këtu, ne do të shkojmë në një tjetër material, kemi shkuar në shkollën Petronini Luarasi. Ka qenë muaj i frankofon dhe java e fundit është përqendruar më tepër me evente dhe me aktivitete të ndryshme që lidhen pikërisht me muajin apo javën frankofone, duke qenë se fokusuam më tepër së fundi. Ne kemi qenë në shkollën Petronini Luarasi, kemi ndjekur studentët të cilët kanë interpretuar pjesë ndryshme nga letërsia franceze. Jemi të kënaqur, në fakt i përshëndesim dhe i falenderojmë. Ndiqni këtë material dhe ju përshëndes nga Reze Dielli. Fundjavë të bukur, mirupafshim. Muaj Mars tradicionalisht është cilësuar si muaj i frankofonisë në të gjithë vendet dashamirëse dhe vlerësuese ndaj kulturës franceze. Me rastin e pranverës frankofone, duke nisur nga 20 marsit të shumë të kanë qenë eventet kulturore dhe në vendin tonë, një i tillë u bë këtë fundjavë në gjimnazin Petronini Luarasi në kryeqytet, ku organizua një koncert i vogël artistik me këngë, poezi, aktrime, apo shfaqje teatrale në gjuhën frënge. Kjo është një traditë në shkollën Petronini Luarasi, ndoshta si në të gjitha shkollat e Tiranës, ku në 10 ditët e fundit të muajit mars festohen ditët e frankofonisë. Shkolla jonë është folëse e katër gjuhëve të huaja, anglisht, frëngjisht, gjermanisht dhe italisht, dhe sigurisht secila prej tyre ka ditën e veçantë që i duhet të festojë. Po duket se në këtë fund marsi i kemi dhënë më shumë jetë ditëve të frankofonisë, edhe dy mësueset e përkushtuara, Zyshurania dhe Zyshlulieta, të dyja janë përkushtuar që nga data 20 mars për të sjellë në fokus aktivitete me gjuhën në gjuhën frënge.
Është shumë interesante të shikosh të rinjtë të cilët janë të apasionuar pas kësaj gjuhe, duke sjell ata vetë eksperiencat e të folurit në gjuhën frënge, por njëkohësisht edhe më themi aktivitete të cilat janë mbështetur nga Universiteti i Tiranës, Fakulteti i Gjuhëve tuaja dhe pikërisht dega e frëngjishtes. Eventi organizohen në ndrejtimin e mësuesve të frëngjishtes, Urani Xheli dhe Luljeta Demushi, të cilët nuk mund të mos e shfaqnin entuziazmin, veçanërisht mësuese Urania, që sot ka ditën e fundit të punës, pasi del në pension. Jam shumë e lumtur që kam dhënë një kontribut të gjatë në arsim, dhe vetëm këtu në Petronin, rreth 24 vite punë. Mbi 15 vjet kemi që japim çdo vit aktivitet me rastin e frankofonisë, me nxënësit e shkollës tonë, dhe për mua sot është i fundit, kam pak emocione pa tjetër, sepse nuk është kollaj të shkëputesh nga një karriere gjatë prej 21 vitesh në arsim, me gjitha të, jam shumë e lumtur. Nxënësit tanë janë shumë të mirë, dhe mjafton t'i organizosh pak, dhe ata japin maksimumin, dhe kontributin e tyre për të dalë sa më mirë dhe me një cilësi sa më të lartë. Jam vërtet të shkëlqyer. Festa nisi me dekorimin e shkollës, ku një banderole madhe në obor ftonte të pranishmit të futeshin në brendësitë të godinës për të shijuar shfaqjen artistike, pikturat apo simbolet franceze që i gjeje kudo. Aktiviteti në fjalë bëhet çdo vit, fillon që nga data 20 deri në 30 mars. Është një javë ndërkombëtare franceze për gjithë vendet frankofone. Vazhdojmë aktivitetin sot me këngë, muzikë dhe valle në frëngjisht. Koncertin e prezantuan dy vajzat të talentuara si Argida dhe Lura në frëngjisht dhe Shqip, ndërsa nuk mungoi interpretimi një pjesë të vogël teatrale i Notre Dame de Paris. Poezit frënge të interpretuara nga nxënësit, apo monologu i Harpagonit që vlerësonte vetëm parat. Me ndihmën e mësuesve, me ndihmën e ditoreshës dhe prindërve, ne arritëm të bënim këtë organizim shumë të mirë. Kemi goxha kohë që merremi me këtë, jemi marrë me nxënësit, me interpretimet e tyre, jemi përmirësuar së bashku dhe mendoj se këtu të dali do me thënë një organizim shumë i bukur dhe që do shijohet nga të tërë. Rolim në këtë shfaqje ka qenë të përkthej të gjithë skriptin në frëngjisht, në gjuhën franke. Ishte goxha experience shumë e bukur, më pëlqeu shumë sepse edhe unë e kam shumë në zemër frëngjishtën. Po pëlqen si gjuhë dhe po e ndjek dhe dëshiroj ta vazhdoj. Eksperjenca ishte një eksperiencë që thotë Lura ishte shumë rritëse dhe ishte një eksperiencë e re që nuk e kisha ndier në asnjë vend tjetër sepse kemi bërë përpara frankofonin, por kjo ishte një risile të themi. Në fund, atmosfera u ndez nga kënga C'est la vie, ku të gjithë bashkë kërcyen dhe kënduan në ritmin e këngës së njohur franceze, aq të dashur për publikun.